Rishit e Doborës kanë mbuluar një pjesë të qyteteve virilindore. Në akset më problematike, automjetet janë të detyruara të përdorin zinxhir, pasi trashësia e Doborës arrin deri në 40 cm. Por fatmirësisht, asnjë prej aksesëve kombëtare nuk është i bllokuar. Në Shkodër më problematike janë rrugët nga qafa e Thorës por edhe rruga e Malit të Shoshit, ku trashësia e borës arrin deri në 40 cm. Edhe thethje e Kelmentit janë të bllokuara nga rreshtet intensive të dy ditëve të fundit. Nën kryetari i bashkisë Arben Gjuraj u ka bërë apel qytetarëve që të krijojnë rezerva për ujë të pishëm në rast se ngrihen tubacionet. Më shqetësuese situata duket në Kukës dhe në Dibër, ku disa fshatra janë të bllokuara dhe pa energji elektrike. Trashësia e Doborës varion deri në 15 cm, ndërsa në zonat rurale deri në 40 cm. Akset Kukës-Krum, Fush-Dukaqin, Qafshllak janë të qarkulluashme pjesërisht me zinxhir. Ndërkohë kryetari i bashkisë Bashkim Sheu u bën apel banorëve që të mos lëvizin gjatë këtyre ditëve, pasi priten edhe rënje drastike të temperaturave. Ai kërkon edhe mbështetjen e drejtorisë së përgjithshme të emergjencave për situatën. E njëjta situatë rezulton edhe në akset e Pukës, ku të gjithë kontraktorët janë duke punuar me bor pastruese dhe mjetet të tjera. Të njëjtat masa janë marrë edhe në akset rrugore të Tiranës, ku qarkullimi i automjeteve është normal. Normal qarkullimi është edhe në aksin Elbasan-Qafthan.